Përshëndetje të nderuar. Po ju përshëndes nga studentçani I Suarekës. Isha këtu te gurthysja Celi. Edhe një fraksion që jemi ka kërkuem për momentin nuk kishte. Kështu na duhet. Na duhet me shku te një gurthyse tjetër në Rahovec atje. Me qenë që këtë relacion unë e bëj shumë rrallë. Faktikisht herën e fundit që kam qenë të kjo kurthysë dhe të kjo relacion ka qenë para një viti, po thuj se para një viti, dikun e muajnë të tur ka marrë mas parti, pastaj nëse nuk ga bëjnë në nën tur kam qenë herën e fundit. Por është një rrugë shumë e veçantë edhe du mi majtë premtimin që kur doherë që kaloj në një relacion të cilin nuk ua kam të rëguar hala, du me bo një video. Ka erdha këtej, provoha mi bo një video, por nga që djelin e kisha për bal, nuk del ke cilësia e videos e mirë. Tani që djelin e kena mbrapa nesh, dhe më thonë mbrapa shpinë në këtë rast, faktikisht e kemi gjithë dritën e ti që nuk na pengon pamjen. Edhe për ju që merrni vesh nga fotot edhe nga incizimi video, e dini shumë mirë se si lentja e çdo lloj aparati, në qoftë që drejtohet në drejtimin e diellit, domethënë përballë diellit, atëherë ulet dukshmëria. Kurse në këtë rast diellin e kena mrapa dhe ne jemi në drejtimin që po shkojnë rrezet e diellit, atër pamja është pa fantastike. Tu do t'i kalujem disa fshatrat e bukra të Suarekës, por edhe të Rahovecit. Ja, sa ma drejtë jemi këtu. Prandaj tek në momentin që do t'a postoj këtë video, unë do t'i renditi emrat e kyre fshatrat që ne po i kalujem. Sot është data 12 shtator 2024. Nuk harremi përmend këtë sepse koha ecë, jeta ecë, ndërtimet ecin, edhe ky video është një dokument me zë dhe me figurë se si është dukur ky vend pikrisht ditën e sotme. Sot mund t'ju duket si Qesharak ose Habib se përmendi këtë gjë. Nuk e dini se e shikoni atë emisionin e RTK Arkivi, arkivat. Është një emision në të cilin ka dalë edhe gjyshi im. Nëse nuk ka bëjnë në vitin 76, se tani në marru, ka dhonë intervjistë aty. Ma dje kam të kanale im në YouTube, të qitun poshtë. Dhe më thënë, në videot e mija të parë është i dalu naj. Ndo shta dhe natë ko kanë menu ajtë se, kuj djetë. Por është një video që datën bi 50 vite, dhe më thënë po bën 50 vite, pandaj
duhet të arritim vetëdijen tonë që dokumentat, qofshin ato nga matë e vjetrat, faksimile, ose papiruse, çfarë tjenë, pergamena, çdo gjë tjetër, kanë një moment, kanë një vlerë. Kanë një vlerë. Tu tani do të alejmë komunën e Suarekës, do të hymë gradualisht në komunën e Rauvecit. Tu imi të kjo firma Famiske O, e cila ka një pjesë në autostradën e Dulcit. Famiske O e ka nga ura e Klinës deri bikershat e urës tjetër atje. Se shpesher disa shikus për engatroj, nga që i shikojnë makinerit e likës atje mendojnë që komplet autostradën atje ka lika. Jo, lika ka vetëm 3 km. Ta kanë 3, lika 3 dhe 2 firmat e tjera, pasta i kanë nga 3 km. Tash me jemi në komunin e Rauvecit. Edhe këtu, ajo që spikas janë vreshtat. Vreshtat e mrekullueshme të Rauvecit. Edhe si që akon përmend në një video, vreshtat e Rauvecit datojnë që nga koha romake. Edhe perandorët romak kanë pi verë ninder verë në të botës, se atëheshme që kanë pi ata, kanë pi edhe të Rauvecit. Se kjo zonë ka qenë qena të kosht me arë me verë, me prodhimin e verës. Këtu është një park ekonomik, me sa po kuptej këtu majtas të cilin jenë ka përpichin me ndërtu. Jam shumë kurështarë dhe unë e kur të amarojnë. Qashtu shkryllë të zona ekonomike, op të rush vendi. Emna pak ma ndryshe se sa në zonën ku jam unë. Kështu duhet t'i lexoj mirë për para si ti shqiptoj. Një gjaj e mirë është tash që mjeti nuk është ingarkum, sepse po t'ishtë ingarkum do t'kishtë me shumë zhurmë, prandaj do të ndikon të tek cilësia e filmimit, e zërimit në këtë rast, dhe më thëmë të zërit, do të dëgjonit me shumë zhurmë të mjetit, por në këtë rast është ma mirë. Mjeti është full automatik, përshan tani jem në marshën e 11. Tu jetë s'ka dalë ka dole, tu i marrë këto këthesa me shumë vëmendje. Ah, kjo është pami fantastike këto. Pari djegun, pas taj keni vegetacion të mrekullushem dhe kanë fillu disa pem gradualisht gjethjet e tyre të marrin pami në vjeshtës, edhe është fenomenal. Fotografi për kalendari, kemi thonë për por. U shtukën edhe kalendari, pa. Sa u shtypshin, sa u bëjshin, hu. Se cili market të epke kalendari në vetë, pa. Ja këtu kanë zjedhë një metodë originale pastrimi. Djege, futja flokën. Pamet edhe pse dëmtuan punë e madhe. Ju që jetoni në diaspor, a kini shanca me pa këte pamjet veçant në Gjermani? A kini shanca me pa një pamjet tilë në Zvicër? Ju, prandaj duhet të vini në Kosovë për me pa. Kja është pamje veçant.
nuk është në Evropë asherë. Shifeni, wa. Shkrum e hi. Okej. Okay. Edhe, këto nuk janë zjarët e rastësishme. Këto janë zjarët të qëllishme nga vetë pranarë të tukavë. Sidomos në raste kur vreshtat e tyre marrin smundje të ndryshme, atëherë quhet dezinfektim. Futja flakën nga mexha në mexh. Levroje mjelle prapë, mos të ndinë. Edhe për ju që nuk e dini faktikisht, kur grunishtja djeget, është ma mirë për grunin që vjen pastaj. Përse? Po ja u spjegoj një gjo shkencore. Janë 6 elemente kryesore të cilat e ndërtojnë çdo gjë të gjallë. Por këto 6 elemente kryesore i lidh karboni, atomi i karbonit. Të 6-ta këto lidhen me karbonin. Në momentin që djegët vreshti, gjitha jo kash kthehet në karbon. Prandaj gruni që do të bij pastaj, që do të rritet vitin tjetër, ka një sasi të konsiderueshme të karbonit rreth rrotullit të tij. Në këtë mënyrë do të jetë më i shëndetshëm, plus se ka këtë që quhet dezinfektim, domethënë. Sidomos egrat të cilat janë duken si gruri, por nuk janë gruri, ato duhet të zhduken sepse mund të ndikojnë te cilësia e grurit. Nuk po ju jap më shumë informacione në këtë rast, por mund të bëni edhe ju vet kërkime të shtëpia. Janë 6 elemente kryesore mbi të cilat ndërtohet çdo gjë e gjallë. Karboni është i cili i lidh 5 elementet e tjera. Prandaj çdo gjë e gjallë që lëviz në këtë planet të mrekullueshëm që e ka bëu Perëndia i madhëreshëm me shumë dashni, karboni është ajo që e lidh çdo gjë së bashku. Prandaj quhen çdo gjë e gjallë quhet bazë karbonike. Domethënë çdo gjë e ka bazë, tulla bazë, çdo gjë është karboni. Pastaj vijnë elementet e tjera, cilat mund të bëni kërkime shkencore kimike në shtëpinë tuaj për ta kuptuar cilat janë ato. Nuk po duam ju dhona shumë informacion, jo që nuk i di se e di mirë, por ja u zbulova, karboni është tulla kryesore e çdo gjëje të gjallë. Prandaj këtu tani duhet të kthejmë djathas, kjo është një përpjekje, sepse drejt shkojmë për Rahovec, por ne nuk do të kalojmë me shleper mes Rahovecit, se hala nuk na ka rrjedh truni, e kemi tranzitin këtu. Imagjinoni, unë edhe kur jam i mbushur me 22 kubik zoll, kaloj këtu në këtë pjesë, nuk është një përpjekje rrezikshme, është një përpjekje okay, e madhe diku rreth 10% është pjerëtësia e saj, në pikën ma të pjerët e saj, por është e shkurtër, dhe më thënë është rrëth 200 metra, kjo kur zonë nuk i po kamionit. Tani, nga këtu mund të shijet Rahoveci i bukur, por nuk dua t'ja u tregoj pamjen tani, sepse është një pjesë ku shihet hala ma bukur dhe aty do t'ja tregoj. Do t'a heki telefonin nga mbajtësja ti dhe do t'ua tregoj se si duket nga ona ime e majt. Edhe atë pami ja dedikoj Zog Gashit, një jaran që 25 vite njëtë njëri, është në Gjermani, në Berlin, edhe Zog vish po të përshëndes e disit ka marmalli për këtë vend.
për këto kodrina ku i rriti. Edhe këte video ta dedikoj ty. Jaroni jam. Prandaj sapo do ta postoj në YouTube, do ta dërgoj edhe ty ta shikosh. Atëherë, me qenë që rruga është e drejtë, nuk kemi mjetet e tjera përballë. Vetëm një sekond. Shikojni rrahovencin e bukur. A nuk duket fenomenal? Me të vërtet po. Unë sarë kaloj, më duket se kur po kaloj me helikopter mbi rrahovec. Okej. Okay. Shumë bukur, tani ta vendosim telefonin si qishte. Edhe të vazhdojmë rrugëtimin tonë. Kjo është rruga Rahovec. Faktikisht jo, kjo është tranziti Rahovecit, realisht. Dhe më thënë, në vend që ne të kalojmë në për qytet, kjo është një tranzit, nuk e di në cilin vete kanë dërtu, por shumë mirë që e kanë dërtu, sepse sinqeresht me kalu, me shleper, ose me kamion në për Rahovec nuk jam në. Po që edhe kamionat e Elkosit kalojnë këtej. Shoferat e Elkosit një të mirë e kanë. Kur dojnë me të përshëndet, përshëndetin ku s'dojnë, s'dojnë. Punë e mole. Varët, këtë që shenë qunë me ndjesë. Atje përbalin pjeshket e nemuna, shijet maja shkelsenit, rasa zogit, gjerovica, pjeshka carabregit, pjeshka strelcit, pastaj atje anësh ato jenë malet e rruguves. Kështu, kushdo që është rritur në këto anë të Rahovecit, sa po i ka hapë syt, i ka shiju vendet, i ka pa pjeshket e sharit nga mrapa neshqia, por i ka pa edhe bjeshket e nëmura. Faktikisht bjeshket e bekume dhe të nëmura. Sepse sa të ka përcet luma, që është në Shqipëri atje, quen bjeshket e bekume. Në pjesën tjetër, quen bjeshket e nëmura. Pse i kanë quajt bekume, janë me të vërtet bekume dhe të bukra, por pse i kanë quajt totonat nëmuna, ves ata të cilit ja u kanë lënë këtë emën e din. Se bjeshket e bekume faktikisht janë ma të vrashta, ma të thepisura dhe ma të rrezikshme se sa bjeshket e nëmura. Por, qysh tek nuk e di. Ja, këto për shkak kemi një kamion tani, që ka transportu dhe nga një pjesë tu, dhe i ka lë gumat në për asfalt. Qa me bo? Kështu të ndëruar. Unë pimaj videon edhe pak, edhe pse një dit tjetër ja u kam treguar këtë rrugë. Këtë pjesë, kjo tani Rahoveci, dhe ne jemi ka shkojmë drejt kurthysës Kogit, që është në Ostrozum. Nëse nuk ka bëjë kështu quhet, Ostrozum, po. Si pjesë, edhe këtu ka pamjet e bukura. Qysh kesh ka ju të regoj është mirë që jemi thotë, sepse po të ishim të ngarkum. Në mënyrë absolute nuk ishim mujt me zhvillu këtë shpejtësine për këto kodra. Ja, 8% është këtë. Pjertësia kësa është 8%. Është pak ma pak se sa jo që ke atje në
tranzitin e rovecit, për 8% besoni që është kogja. Është një pjerësi e madhe. Pjerësia ma e madhe që kam qenë me shliper ka qenë 12%. Edhe është te një fshat i besonit. Pësaj që përshjoni këto pamje. Një ndër arsyet pësë jam shofer shleperi është kjo. Mu më pëlqen shumë me vozit edhe me shetit. Edhe vozitjen dhe shetitjen i kom pa pare në këtë rast për kundra zi. Edhe marrë rrugë të e bukit punë. Edhe një shofera që për të njëjtën arsye janë shoferat të tillë. Për shembull në firmën ku punon Telika kemi edhe shofera që i kanë fakultetet e kryme, por me qenë që në zanatin e tyne ose në drejtimin e tyne ata nuk kanë shumë më gjetë një rrugë matë madhe se 500 euro, atëherë punojnë shofer kamioni ose shofer shleperi pikrisht sepse paga është më e lartë. Plus që është ataj puls vetëm mund të shijoni pamjen e bukur. Të mund të shihani me të vërtet. Tu duhet kem shumë kujdes nga mjetët që vi nga mrapa, ja për shambull kjo, po po më te i kalon, pa nevoj, vit plot, po s'kom qka mi bo. Duhet mi nalë në shpejtësin, mi udo për parësi, besa dhe mi parla i mru nëse ka vetura tjera për para që mund të ndeshen bashkë. E kështu më radhë. Ky është ostrozumi. Kjo pjesë është ostrozumi. Nëse unë nuk apo e di që shtu i thojnë, këtu janë tri gurthyse. Atër do t'ja u spjegoj kush gurthysi janë. Kjo që po ju po shinin ball është gurthysja thashve nëse nuk apo e. Aty nuk kam qenë asiherë, nuk kam marrë asiherë, nuk jem fornizu asiherë. Kjo gurthysja ndjath është gurthysja mendi për. Këtu kam marrë disa muj zoll për kompanin Jos Krasniqi. Dhe më thënë kjo që është këtu në të djath, kurse unë do kthejnë në të djath. Dhe do të shkoj të gurthysja kogit. Kaki është një ndër kompanitë e para në Kosovë, cila është marrë me shtrimin e asfaltit, ndërtimin e bazamentit të rrugëve dhe shtrimin e asfaltit dhe betonit. Tani kjo rrugë e pashtrume, për shkak sepse është një rrugë cila çon një gurthyse. Kjo është një rrugë e përkohshme. Do ishte mirë të ishte shtrua me asfalt, po ja që nuk është. Shka kena me i bo? Tash, besoj edhe një 50 vite kjo kudra këtu që ju përshikoni, nuk ka me egzistu mo se ka mu bo rafsh me tykë. Tu i marë kurët. Shamull, një gjatë që më pëlqen në Zvicër është kjo,
Se nga se tereni është jashtëzakonisht i vështirë, sidomos në pjesën e Alpeve, kur ata ndërtojnë rrugët, në momentin që hapin trasen e rrugës, në momentin që i hapin tunelët ku duhet të kalojë rruga, atë materiale përdorin pastaj edhe për bazë të rrugës, madje ju të pronë e përdorin edhe për projektet e tjera. Për shembull, të njëjtën gjë kanë bërë kur është bërë tuneli në Shqipëri, kur hapet një tunel, përveç beneficionit që e shkorton rrugën, faktikisht materiali që gërmohet është shkembi shumë i fort, me njerë qohet në gurthyse, bluhet dhe përdoret për prodhimin e betonit, për prodhimin e asfaltit edhe kështu me radhë. And voila! Mirë se erdhët të gurthysja kagi. Pale e në ty në pjo filmaj. Shumë falemdet, tani do bëj negociata për me marrë këte ranën e im të zallën ish. Falemdet, qao, qao.